Ouais, ça arrive, t'es où? Ai, servis de nada em Badalí. Ai, que está a negra cadela. Oh, está a correr bem, Laura. Ai, servis. Você é fã de ti, ai, Tisa. Essas de nada. Ah. Ai, tinta do filho. A cara tá uma pescaçada. Jules, pëse ke flajt këto? Në pas ka të zonë gjumi, me fshis të ajrek së ndojnit, jem të e pastru kjerë. Me bojt kështu të pastër. Në falë që kom flajt tite. Shpejt kafet. Në njerë tite, sa mi për dukesh. Tu që fara unë dhe këtë janë gëllë të pomë tite. Kuku pastaru dhe isë. Gjyla i shkon në gjëmë. Kjo punë u kry. Sot vjen ajo me e taku Konstantinin. Motor. Po të kuptoj. Po më vjen pa keq prej Gjylës. Keq? Ty tu ka bo zemra i librit. Ushqimi, fajet. Këtu ushqimi po të bëjke ma dëbut. Atëherë, mos ha. Ju sola kofet, dërësut kafe. Për ditën, matë mire në bot. Për vjerën që du ma shumë të në bot. Falem dire, Gjurë. Edhe për vete. Po, ma shumë a kishkojt, kishkojnë dhe Konstantini. Qka e të bo? Pepi kafen. Se s'po nga si jelë dhe pullat? Me njerë pullat e? Me njerë. I po fshë mirë kafet, me njerë jo si jelë pullat. Shumë mirë për duke një qëfar mutrat mira. Motër, kom haru me të vetë. Qështë e ki burin? Burin, e kom hongër. Ka haru me ma bo drekën. E kom ditë që nuk është për ty. Si do qoftë. Ajo kam arësat me utaku me Konstantinin. Gjylën, ose duhet me largu, ose me e hongër. Motër, kisha thonë me e hongër, Gjullën. Mara, si shpesh jetu më kundërshtu. Aje e vedishme. Vese e opje ka pullat të këndësunit. Vendure, nga këtë pullat i kina specialitet. Krejt rajonin e nje. Për këtë pulla, atë në një marrës, në, të të. Leja të, Gjylla. A, në, pëlla, që të pak lëtë fëtu, për që pëllë të jetë, a janë. Gjyll, afrohu më nga të. Pa, të të. Motor, nuk besoj që ta kona, Gjyllën, se nuk e ka shije në mirë. Kush nuk e ka shije në mirë? Unë, a? A të në që verës, krejt mi të skojat, edhe mizat më hojnë mu, se kam qaki në amet. Motor, Gjula është e vjetër, nuk pësaj që ta kona.
ai si e vjerë, unë e normal që i kam disa vite, të të thi, ama jam si kur e jo verëra franceze. Sa me e vjetë, ma e mirë. Gjullë nalu. Falë se e vjerë, se më kam jetë për platesa dhe flasë shumë. A, këllë pas kë shpinën e ty, se a vjerë. A kështë futbolën, Kosova me Rumanin, kem të ju sës, me që në mëra informatat, si guta, që referi ishkon dhondër i Rumanis. E unë e kom po që s'po kuteshit me... Konstantini! Falni? Gjyll. Pa. Teza, për që kam këthirë? Konstantin. Sot për në vjenë. Qika e tezës Konstantinit, Gjyll, kam artë. Qika tezës Konstantinit, a? Sa mirë, ku mi pregadit gjithë qka. Sa mirë. Gjyll, a mund është me shtri të pion? Të pion e kosh special që kina, për mësafer ku në avin speciala? Po. Me dëshiren e matë modhe, edhe shumë për këzuna që për vjen cika tezës juj. O, oh, sa mirë. Me një herë për shkaj. Falë një veç fakë. Ta hollu që kërë. Falë një. Që ka për ndodhë? Sot vjen nusja jote. Teze. Konstantin. Me sa duket, jeni tu haru kush është pasarësja e fronit mbretëror. A mos duhet me ju përsërit? Where are you from? Are you from Romania? Da. Willkommen, willkommen. This is a tepi, not a brilliant. Willkommen to my country. Oh, poe bukur. My country is beautiful, you know. Konstantin, qëfar qike tezës të bukur paske? Pse së më kalëzu? A din që une kam djallin e mëtërës tem që jetën në shprajtën ba mërgimin, edhe i kisho martu bashk, a disa mirë shkujnë. Stay home, like a home you. O, sa mirë kaka, kur dhëmper matë mirë s'kom po. Gjyll, kjo është nusja. Gjyll. Po më dhem një dhomë, a kështë mujtë më shkujtë e doktori? Me një herë, zëja vjerë për të qejtë e dëndë fikse. Se në nuk lejoj ty me të dhimë të dhomi, a të morëm edhe Konstantinin? Jo, Gjull. Konstantini ka më najtë me qikën e tezës vetë. Hajde, zëja vjerë, të qejtë e dëndë fikse, se unë me të këtër fejimin e kam raportet të mira të shti paranë. Ciao! Hajde, hajde në kam ty, pëse me dhim zonë që sa për të datë?